kjo pandemi COVID ka qenë e pa planifikuar normalisht edhe pa pritur, por jo vetëm për mua, për shumicën e njerëzve. Dhe para pandemis, për kishton di që të qëndroja 24 orë ose një javë ose me muaj në shtëpi në izolim, ka qenë e pa imaginushme. Fatmirësisht, kam pas disa ngjyra në atelin time, edhe ideja për me realizu muralet ka linë spontanisht, sepse në fakt muralet edhe i kam dopsi, të edin që edhe mire me festivalin e muraleve Mural Fest, dhe murale kanë pas inicu prej vitit 2003-2004, atëherë si 17 vjeqare, por normalisht si organizatore Mural Festit, unë dhe organizator, s'kemi pas shansë të realizojmë punime, sepse kemi qenë shumë të nëzanën me pjesën e organizimit. Kështu që këto 2 muaj gotë, se 2 muaj, ishte një ko shumë e përshtatshme, sepse jo vetëm unë, po as kush gotë, se nuk kemi pas proces punës, edhe një lloj pauze, edhe një ko për me mendu se çka të bëj. E pala normalisht që kam pas ko, e dyta është që mës me largu pak vëmendjen, sepse normalisht me që pa një aktivitet nuk është edhe letë me të shku dita dhe këtë. Kështu që me tyra që i kam posedu edhe kam fillu ti realizohet u ide të mija, pra ishte spontanisht, por më bolë një në pëlqy shumë edhe me të vërtet këtë punime ku kam pas mundësi me i përzgjedh hapsirat, zakonisht janë në bar, janë pshat edhe janë në për disa soka, kështu në për lagje afër meje, sepse dihet ku a izolimit. Edhe unë mendoj që sa do kude kanë ndryshu pak imazhin e asaj pjese, ku edhe kam kontribu artistikisht, nëse më ka qëllua.